këtu është një problem se njerëzit në përgjithësi gjithë punojnë edhe pak trafikun mjes, pak bëhet llajna që ato rradhë të mëdha që njerëzit presin me votue. Shohim fakt, edhe pas shpinës tuaj shohim njerëz që janë të gjithë vendosur njëri pas tjetër në rradhë. Patjetër. Këtu është një shkollë të vjeçare, edhe pjesa më e madhe e njerëzve, po thuj gjithë ata që punojnë, kanë punë të rregulla, kanë dalë sërmjes, një interesim i jashtëzakonshëm. Unë kam vetuar edhe herë tjera, asnjëherë s'kam pa një të rradhë kaq të madhe të njerëzve. Gjithë janë qeshur, gjithë janë gatshëm të votojnë, asnjë nuk e shef të debatojnë. E kuptoj. Pra asnjë nën palë, mbajnë një qëndrim shumë neutral, e njohin njëri tjetrin, janë komshi e kështu, po asnjëri nuk man nuk ka përplasje politike. Zoti Kortoçi, si është procedura e votimit për gjithë shqiptarët që na ndjekin? Pra, çfarë duhet kenë me vete? Na shpjego pak çfarë procedurë ndiqen. Këtu është një komision, kur futesh brenda në qendrën e votimit, janë një komision i përbërë nga disa pjesëtarë, dhe mund partisë republikane, partisë demokratike, njerëz independent, ke komision votimesh, ke edhe njerëz që janë që i thonë ta përgjith, supervisor. Supervisor është ai që monitorën çdo gjë në regull. Kur shkon aty me regull, duhet të praqesh atë kartën e identifikimit, që mund të me qenë ose pasaport, ose ajo patente e shoferit. Pastaj ta japin letrën e votimit dhe futesh ke kutia e votimit, aty je i ke privatësinë tonë, dhe nuk mundet me shiku askush të për ko voton asë gjë tjetër. Pra sot nuk kemi votim elektronik, kemi votim pra me flet, apo varet në qendër shkohet? Sot është votim me flet. Sot është vetëm votim me flet. Sot është vetëm votim me flet. Sot vinë direkt ke kutijat e votim gjithë njerëzit edhe hedhin votën për atë që mendojnë. E kuptoj. Ndërkohë, na thoni pak si para që